Sa morët sot më shumë? 400 lekë, 4 kafe ose 4 bukë. 4 bukë. Vetëm kaq. Kjo e justifikon rritjen galopante të çmimeve. Asnjëherë. Në mos pas fëmijë në ngordhë, ose do na gjesh ka zonë pjerë të mbledh kanaçe. Në për kafe që rrim ne që pim kafe që mlidhemi, flasim jo kjo është tallë, jo nuk e di Ka pak kënaqësi shumë ka për trajtimin ndaj moshës së tretë. Pak kënaqësi është vazhdon në drejtë. Hajde të jetoj ai 200.000 lekë kafe, çdo deputet nuk i del me pi kafe mes. Unë të rrim me 200.000 lekë. Një urim që keni për të gjithë moshuarit në të ditë kushtuar juve? Zoti i dhot shnet e jetë jenë fort, marrën fëmijët që na majnë, që na shikojnë se për ndryshe ne. Dita ndërkombëtare e të moshuarve, kjo përkon edhe me indeksimin e pensioneve. Faleminderit na kënaqën. Sot është dita ndërkombëtare e të moshuarve. Si u gjen kjo ditë? Në gjeti gjallë, shnosh. Po për sa i përket është pensimeve, sepse sa po keni marrë pensionin, Pensimet janë keni marrë dhe stratosferë. indeksimin, besoj sa përfituat? Nuk e di sa është rrit pensioni, sa përqind në njëra tjetrën, nëse është rrit për shembull 2.5 ose 3%, kur shkojmë në merkat, çmimet janë rrit 5%. Se ato shohin tregtarët. Kështu që rrit pensioni të rrisim edhe ne çmimet. Kjo është. Çfarë mund të bleni me këtë indeksim pensionesh 4.000-5.000 lekë maksimumi? Vështirësi ekonomike, ka shumë vështirësi dhe me thënë drejtën nuk bëjmë një jetë si që duhet me bëjmë një jetë si pensionist jemi, kemi punu 20 vjetë punë, kemi vujtë gjithë jetës, ashtu që ka qenë regjimi atëre, vujtje ka qenë, kupton ti? Por shqyr që erdhë kjo ditë sot edhe të gëzohemi. Mirë po, ashtu si që duhet, me gëzu një jetë pensionistin nuk e gëzon. Duhet bëjmë një jetë normale, një jetë që na takon. Sot hyn në fuqi dhe indeksimi pensioneve, ministrja ka deklaruar që 2.5% do të përfitoni. Çfarë mund të blini? Ato që kena blerë gjithmonë, me kursime. Çfarë të bëjmë? Çmimet kanë mësuar rritje shumë të madhe, ndërkohë që pensionet janë pak a shumë në vend numëro. Ju si e përballoni jetesën? Me sa pare. Ju ndihmojnë fëmijët? Po. Nëse nuk do të kishit ndihmën e fëmijëve? Më dopt, do ishim më dopt. Nuk do blenim disa gjëra të tjera, ilaçet. Pra do linit mangut edhe ilaçet? Patjetër. Një urim për bashkëmoshatarët tuaj me që jemi në ditën ndërkombëtare të të moshuarve. Kenë shëndet dhe jetë.